Yli Amerikani golfi Tiger Woods ju nënshtrua një operacioni pas lëndimeve në të dyja këmbët gjatë një aksidenti me makinë në Kaliforni të martën. Makina u rrokulles dhe doli nga rruga afër qytetit Ranchos Palos Verdes të Kalifornis, që ndodhet rreth 32 km në jug të Los Angelesit. Zyrtarët thanë se Zoti Woods u nxori jashtë makinës duke përdorur mjete metalprerëse. Pamje nga vendi aksidentit tregojnë dëme të mëdha në pjesën ballore të makinës që qëndronte e përmbysur në majet e një kodre. Copëzat tjera të makinës u pan të shpërndara në rrugë. Distanca nga vendi ku humbi drejtimin e deri në pikën ku makina ndaloi është e madhe. Kjo tregon se shpejtësia e makinës ishte shumë herë më e lartë se sa normalja. Sidoqoftë, kjo rrugë të atë pjetë me shpatë dhe lakore është e njohur për aksidente, nuk është e pazakont. Tiger Woods, 45 vjeçar, ndodhej në Los Angeles për një turne golfi që organizohet nga fondacioni i tij. Fituesi i 15 kampionateve të mëdha golfi nuk mori pjesë në këtë garë sepse po kurohej nga një ndërhyrje në shpinë më 23 dhjetor, ndërhyrja e 5 të tij. Njëri nga lojtarët më të mirë të gjitha kohëve në golf për herë të fundit luajti më 20 dhjetor në kampionatin PNC me djalin e tij Charlie. Më 2019, presidenti atëhershëm Amerikan Donald Trump e nderoi Zotin Woods me medaljen presidenciale të lirisë, çmimi më i lartë civil në vend, pasi ylli i golfit fitoi kampionatin e 15.